xerozes, però me'n dono que entens tu merutet. Però me'n dono que entens merutuquet. E aquest de Catguini. Sa barra de jost. E pas me, ni njeri so kom këtu, veç gazetari. A bot veç me, veç dy vetë me njetën. A, që ashtu rrugut për me nikja. Në ka, në ka, dhe të rrushti ka rikën. E të rrushti ka rikën, jo dhe e shantan.